Policia e shtetit raportoi pas ditën e sointes se është arrestuar në Abu Dhabi të Emirateve të Bashkuara Amar Dritan Shkëmbi, një i shumë kërkuar nga autoritetet shqiptare si antar i një grupi kriminal. Sipas policisë, operacioni është zhvilluar nëpërmjet një bashkëpunimi mes SPAC dhe Interpol Abu Dhabi në koordinim me qendrën e Interpolit në Francë. Ndaj Dritan Shkëmbit, SPAC më herët ka caktuar masën e sigurisë arrestë me burg, pasi ka dyshime se ai është përfshirë në atentatin organizuar ndaj ish prokurorit të Durrësit Arjan Doi në vitin 2019. 39 vjeçari dyshohet se bashkë me dy persona të tjerë ka qenë në automjetin që ka hapur zjarr ndaj mjetit ku ndodhej ish prokurori, i cili po qarkullonte në mbikalimin e Shkozetit në rrugën Tiranë-Durrës. Dritan Shkëmbi ka dyshime të forta se është antari i bandës së Plaurent Dervishajt, i njohur si një prej drejtuesve të bandës së Durrësit, i shpallur në kërkim për vrasjen e Klodian Saliut. Policia thekson se pritet nisja procedurave për ekstradimin drejt Shqipërisë të Shkëmbit, ku do të gjykohet lidhur me akuzat që rëndojnë ndaj tij, vrasja në rrethana cilësuese, mbajtja pa leje dhe prodhimi i armëve luftarake dhe i municionit, grupi strukturuar kriminal dhe kryerja e veprave penale nga grupi strukturuar kriminal.